Meselja tjetër, meselja është që çka duhet me thonë mas e qelë me iftar. Çka duhet me thonë mas e qelë me iftar. Na i banëm 35 minuta, a do të vazhdojmë, a do të alom nesër. Edhe di meseljan edhe i apë fund. Meselja tjetër që përmendmi, është çka duhet me thonë kur qelë me iftar. Na tradicionalisht e kemi një gabim. Por ju lusë të mbëjni mirë, mësën një hoqa ka thonë kështu, ka thonë ashtu. E afri mikrofonin më ngatë që të mosë më këtë shkuptoj asë kush. Tradicionalisht e kemi një gabim. Që duon e iftarit e bëjmë para se me qelë iftar. Jo maj si qelë me iftar. Duaja që është Allahumme leke sumtu wa ala rizqike eftartu. Kjo është transmitimi nëmër një. Transmitimi nëmër dy, ku pengamerit e sëllëm, si që transmiton Ibn Omeri radiallahu anhu, ku thot pengamerit e sëllëm, masi që qelë ke iftar, thëke, dhehebe dhome u, u eptellet i loruku, u e thebet e lëgjru, insha Allah. Pengamerit e sëllëm, këto dua i ka thonë, masi që ka qelë iftar. Pse? Sepse kjo dua, nëse thut, para se me qelë iftar, atër e vanon iftarin, e lom sunetin e iftarit mas. Unë çka tash fillim sunet është që kur thotë muezini Allahu Akbar Allahu Akbar bismillah hurmën goj. As dua as kur gjon. Bismillah hurmën goj. Kur ta hash hurmën, ti thon bismillah, atër thon Allahumma leke sumtu. Sepse me thon para asaj, alo ti s'ke çel iftar, alo s'ke sos agjerimi, si kemi thon o Zot, për ti agjerova. Wala rizqike eftartu. Këshira, na bim kundrështim me hadithin dhe me riskën tënd që ma qovë unë e qela iftar. Qish t'i thua, Zot, qela iftar me riskën tënd, alo s'ke ongër kur gjo. Si qela iftar pa ongër? Kjo është kundrështim me hadithin. A e bëjmë në kështu në sofrat e tona? Apo gjemata gabim ju? Unë këtë Ramazonin, ku këmë shku, apo, ma mbo gjëtë pas ka shtu buka. Këtë të qështu, po jo, bezu ka shtu buka. Du me praktiku sunet me qeli iftar sa tire e zoni. Sepse sunet o sa tire e zoni me thonë bismillah me hongër hurmën. E mësë ndë e i thu, Allahumme leke sumë tu, u ala riski ke eftar tu, dhehebe dhome u, u eptelle të luruku, u e thebet e lëgjri, insha Allah. Qka thu, shkoj nevoja për rëshim, shkoj nevoja për rëshim, u eptelle të luruku, u lagën zort, u lagën zort, u freskun zort, u thebet e lëgjri, insha Allah, dhe Allahu në shpërbleft mundin dhe sakrifikimin. Të fillojmë ta praktikojmë sunnetin. Duaja iftarit bëhet masi që çelët iftarin. Vet hadithi, pak të ndalmi ta mendojmë manon e hadithit, kina me kuptu se gabimin e. Kjo tradit që kam bejt të në është gabim. Dhe kjo tradit në elen ma shpine një sunnet, për na duhet kadal të ndryshojmë. Si të thire e zoni, s'ka më musliman dhe këti me kalzu edhe pak të bëjnë një doa. Ta presed një 2 minuta rasisht, më e zinja konë unë të ka thirë ma erët e zoni. Këto janë vezveset shetanet. Lenit ja to ma vete. A thire e zoni, bismillah haje hurmën, qaft hoqës. Zatën qafët e trashe, kina Allah në e fakt. Qaft hoqës, bismillah ha. Përgjësia jo të qëktu sosët. Kjo punë është punë e xhallarëve, punë e muezinave, punë e ulemave. Ata e mbajnë përgjësinë. E jote është fetfaja, si të thirë e zoni, bismillah me hongër hurmën. Duat, divësh, masi që ta qeli shiftare. Si ta është hurmën, ta pishë një bardakuj, bënë doa. Allahume leke sumë tu, doaja tjera të cëtitin, sa dush bënë doa. Ama, praktikoj sunetin, sa të thirë e zoni, dhe të qele iftare.